në momentin që vela do të ngrejë, atëherë vetëm ideja është mos kitë tentativën për të futë në karikë. Vetëm rrit drejt sikur do prekësh dhe një herë për të bërë dhe një hap tjetër ndonjë. Nuk do të ulem domethënë. Normalisht me këtë herë ti do dalësh direkt në ajër. Pra, nga ky pozicion që ti e ke këtu karikën, pastaj kur ti futesh në karikë, shkon kështu dhe jesh. Pjesa ku ne jemi këtu, jemi në rrëz në Mali Qajubit, afër fshatit Asim Zanel, pra poshtë Antigonesë. Kjo zonë, pjesa Qajubit e pjesa e Buretës për balë, në anë atjetë dhe mbraba Mali i Gjërë, të ofrojnë shumë mundësi për fluturimet e lira, për jo vetëm fluturimet e lira, në aerodromin e Gjirokastës në atë pjesën e barë, janë kryer air show të ndryshëm. Nga mosha 8 vjetë që si, për të semi mosha e madhe, me fuqi mund vinë dhe të aprovojnë fluturimet. Try to fly so high. Hey,